nderuar kryetar i Partisë Demokratike të Shqipërisë, profesor doktor Sali Berisha, i nderuar kryetar i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, të nderuar kryetar të partive aleate, të nderuar demokrat e demokrate, të nderuar korçarët e mi të dashur, energjia që çliron çdo njëri prej jush është energjia e ndryshimit, energjia e triumfit dhe energjia fitores, e cila do tjetë në anën ton në datën 14 maj. Pas saj date vendimtare, për të gjitha qytetet tona, ne do të kemi privilegjin, por edhe detyrën, që të drejtojmë bashkitë e vendit, të cilat sot janë të zhvatura e të lëna në mëshirë të fatit për vite e vite më radhë. Kur mora pjesë në garën e primareve të Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe u zgjodha me shumicë votash, si pas parimit një antar, një vot, fjala e vetme që kisha në mendje ishte fjala rrugdalje. Nevojitet një rrugdalje për të shkëputur nga të gjitha ata që kanë vite të tëra që po i çojnë në qytetet tona buzgreminës. Nevojitet rrugdalje për të shkëputur nga individ të cilët janë të lidhur pas koltukut, të kapur peng pas pushtetit, që rikandidohen për të disatën herë, apo që kanë 16 vjetë që mbretërojnë si që pëndodhë në korqën tonë. Rrugdalje për të shkëputur nga propaganda, por edhe nga abuzimi, me gjithçka që lidhet me interesin e qytetarve, por edhe të familjeve të thjeshta të qyteteve tona. Kandidatura ime në bashkinë Korçë ka gjetur përkrajen e të gjithë qytetarve, të cilët kërkojnë ndryshimin, e duan ndryshimin, e kanë të domosdoshëm ndryshimin. Si pedagoge, e ekonomist në profesion, si grua, si nën, puna ime gjithmonë ka qenë e lidhur me nevojën për të frymëzuar shpresën, por edhe besimin tek të rinjtë tanë. Por e shikoni që të gjithë, sa e pamundur është sot që të përcillet një frymë e tillë tek të rinjtë, tek fëmijët tanë. Rilindja socialiste është shtrembrim i çdo vlere njerëzore dhe i ka kthyer qytetet tona në një tokë djerë të braktisur, ku nuk mund të mbi asnjë filis shpresë, por edhe besimi tek e ardhmja. Nga jugu në veri, sot realiteti është i njëjtë. Qytete të zbrazura, fshatra të braktisura, mungesë dëshire dhe energjie për të bërë diçka. Si mund të bëhet diçka? Si mund të ndiqen pas akoma këta njerëz të korruptuar, të cilët kanë si slogan të fushatës të tyre fjalin vetëm për para? Këta din të ecin vetëm për para, drejt greminës së sigurt, pa kthyer kokën, as majtas, as djathtas, si të çmendur që nuk arrin sot të dëgjojnë as kënd, që vën rusëpën dhe prishin shtëpit e banorve, shkatrojnë arkitekturën e qyteteve, tjetërsojnë pronat publike për interesa private dhe abuzojnë, vetëm për para drejt greminës. Të nderuar pjesëmarës, politikat e bashkisë së Korçës janë të ngjashme me problematikat në të gjitha bashkitë e vendit, të cilat drejtohen sot nga socialistët. Prej vitesh, pa asnjë ndryshim, banorët marrin premtime dhe qëndrojnë në pritje që të kenë infrastrukturë, punësim apo politika mbështetëse. Prej vitesh, pa asnjë ndryshim, banorët kërkojnë mbështetje minimale për punët e bujqësisë dhe e vetmja rrugësidhje që gjejnë është të flakin në kanal produktet e tyre bujqësore. Prej vitesh, pa asnjë ndryshim, kërkojnë ndryqim edhe lagjet periferike, të cilët këta që qeverisin sot arojnë dhe i diferencojnë banorët. Prej vitesh, asnjë ndryshim, vetëm premtime dhe largime, njerë e përgjithmonë nga vendi. Për të gjithë ne, nuk duhet të ketë asnjë dilemë në datën 14 maj. Në Korçë, propaganda e drejtuesve bashkiak mbahet e gjitha pas emrit të pazarit, aty ku çdo ditë dyqanet dhe lokalet lëshohen me qira, sepse nuk mund të ketë zhvillim të qëndrueshëm nëse tregtarët e biznese ndëshkohen dhe nuk mbështeten në asnjë lloj iniciative të tyre. Nuk duhet të kemi asnjë dilemë në datën 14 maj. Përveç premtimeve, gjithçka është një fasadë dhe një babëzi e përgatitur
për të ndarë përsëri pas zgjedhjeve atë që kanë mbetur nga korça jonë. Nuk duhet të ketë asnjë dilemë. I kanë gjunjëzuar tregtarët lokal në korç. Ata premtojnë rritje me rëqënje. Tregtarët flasin me shifra për mungesë të fuqisë blerëse. Ata premtojnë mbështetje ndaj biznesit. Tregtarët flasin për presionet policisë bashkiake. Ata premtojnë infrastrukturë dhe subvencionim. Tregtarët flasin për konfiskim mallrash nga pushteti lokal. Në Korçë premtojnë gazifikimin, duke bërë sikur kanë harruar tokat që u kanë zhvatur pa të drejtë banorëve dhe nuk bën asgjë. Nuk duhet të kemi asnjë dilemë në datën 14 maj. Ata flasin për Korçën e tyre, ne flasin për Korçën e të gjithë qytetarëve. Ata për interesat e tyre, ne për interesat e të gjithë qytetarëve. Ata të mbyllur brenda bunkerit, ne në çdo obor, shtëpi e familje. Ndaj nuk duhet të ketë asnjë dilemë, nuk ka rrugë tjetër. Më 14 prill është koha për ndryshim. Bashk fitojmë, bashk votojmë numrin 1 në fletën e votimit. Bashkë votojmë numrin 1, që është numri im si kandidate për bashkinë e Korçës. Fitore të gjithve, bekime për të gjithë ju dhe familjet tuaja. Fitore, fitore, fitore.